Në zgjede dhe 14 majt, opozita pritet e dalë me dy kandidat në shumë prej bashkive. Berisha dhe Meta i kanë gati kandidatet e tyre në të gjitha bashkit me përjashtim të atyre që ua kanë lënë aleatve të vegjel dhe malsisë madhe ku kandidati do të zgjithet nga demokratët atje. Alibeja i ka parele emruar gjatë muajt djetor se grupimi që a i drejton do të ketë kandidat në të gjitha bashkit, po deri më tani i ka prezentuar vetëm në nëndë bashki, kërësisht njësi të vogla. Ndërkoj një zhvillim interesant që është vrejtur gjatë javëve të fundit ka të bëj me angazhimin e deputetve në fushatën për zgjedhjet e 14 majt. Janë të pak të në 4 deputet që deri më tani njojnë Ali Ben si kretar të grupit parlamentar, por që për 14 majnë po mbështesin dhe punojnë për kandidatët e berishës të dal nga primaret. Kështu, Ilda Dhori në Divjak, dal Haptazi në mbështetit e kandidatit Aurel Malko për këtë bashki. Edhe deputeti Bledion Albati të njëtën gjë ka bërë për gare në bashkine dhe volit. Deputeti Demokrat po u dhe heqë fushatën për kandidatin e dal nga primaret Elvis Hajdarolli. Me të njëtën lëvizje kanë vepruar edhe disa deputet të tjerë Demokrat si Dash Norsula në Peqin e Belsh apo Durata Qupi në Mat. Këtë lëvizje me herët gjatë djetorit e bëri edhe deputeti Kurbinit Kastriot Piroli. Me interes të veçant, pritë të shjet kandidati që do të dalë për malsin e madhe ku për i disako është flitet emri i deputetit Ramadan Lika.